Zelanda e Re do të taksoj gromësimat e lopëve dhe deleve. Kjo është arsyeja pse. Zelanda e Re ka zbuluar planin për të taksuar gromësimat e lopëve dhe baktive në një përpjekje për të trajtuar një nga burimet më të mëdha të vendit të gazrave serë. Do ta bënte atë kombin e parë që do t'i ngarkonte fermerët për emetimin e metanit nga kafshët që ata mbajnë. Zelanda e Re është shtëpia e pak më shumë se 5 milion njerëzve, së bashku me rreth 10 milion bakti dhe 26 milion dele. Pothuajse gjysma e totalit të emetimeve të gazeve serë në vend vijnë nga bujqësia, kryesisht metani. Megjithatë, emetimet bujqësore nuk janë përfshirë më parë në skemën e tregtimit të emetimeve të Zelandës së Re, cila është kritikuar nga ata që bëjnë thirrje që qeveria të bëjë më shumë për të ndaluar ngrohjen globale. Sipas propozimit, fermerët do të duhet të paguajnë për emetimet e tyre të gazit nga viti 2025. Plani përfshin gjithashtu stimuj për fermerët që reduktojnë emetimet përmes aditive të ushqimit, ndërsa mbjellja e pemëve në ferma mund të përdoret për të kompensuar emetimet.